Drejtoria Shërbimit dhe Kujdesit Social në të gjitha shkollat e bashkisë Lezhë ka përzjedhur 100 fëmijë të familjeve në nevojë, ku me të ardhurat e buxhetit të bashkisë u ka shpërndar atyre falas 100 çanta për vimësi në këtë vit të ri shkollor i cili sapo ka nisur. Drejtoresha Shërbimit dhe Kujdesit Social Marte Feta i shprehet se për fëmijët e familjeve në nevojë, si në qytet dhe fshatrat e njësive administrative, veç 100 çanta dhe dhurat nga bashkia. Në prag të fillimit të vitit të ri mësimor janë shpërndar edhe 200 çanta të tjera investimi organizata dhe partnere të Shërbimit Social. Shërbimi Social den tani po afrojmë të shpërndajmë 300 çanta për fëmijët e familjeve që kanë vështirësi ekonomike. 200 çanta i kemi shpërndar me organizatat të cilat janë partnerët të Shërbimit Social. Ndërkohë së fundmi, me interesimin e drejtë për drejtë të kryetarit të bashkisë Pierre Ndreu, është krijuar një fond i veçantë i Shërbimit të Kujdesit Social që mbështet fëmijët të familjeve në nevojë edhe në blerjen e çantave, mjeteve didaktike mësimore dhe pajisjeve të tjera shkollore.